Liturgjia e fjalës së Zotit e dielës së 6 të kohës së Pashkëve, cikli B liturgjik. Fjala e Zotit e kësaj së diele na kujton se ta njohësh e ta pranosh Krishtin e gjallë, do të thotë ta duash e ta pranosh hyjin në vëllezër e motra, të cilët ai na porosit ti duam por si vetveten. Jezusi na tregon se dashuria e hyjit vihet në jetë në dashurin për të afërmin. Dy dashuri së bashku. Të dashur dëgjues, gjithmonë falenderojmë hyjin për ju të gjithë dhe vazhdimisht ju kujtojmë në lutje tona, duke pasur parasysh fenë vepruese tuajën, dashurin vetmohuese dhe shpresën e qëndrueshme në Zotin ton Jezu Krishtin para hyjit ati ton. Jeni duke u shoqëruar me valet e Radio Marisë e Kosovës, një zë i krishter në shtëpinë tënde. Në vazhdim ju ftojmë ta dëgjoni liturgjinë e fjalës së Zotit, leximet dhe komentin e Don Marian Shtefën Ukajt për të dielën e 6 të kohës së Pashkëve të ciklit B liturgjik. Hiri i Zotit qoftë me ju. Leximi i parë së dielës së 6 të kohës së Pashkëve të ciklit B liturgjik është marrë nga Libri Veprat e Apostujve, kapitulli 10, rreshtat 25 deri 27, 34 dhe 35, si dhe rreshtat 44 deri 48. Shpirti i Zotit fryn atje kudo. Fuqia shpirtërore e Zotit mund të kërkojë njerëz në të gjitha situatat, hebrejnë dhe jo hebrejnë, të moshuar dhe të rinj, njerëz brenda kishës dhe jashtë saj. Leximi i sotëm tregon se ku përvoja shpirtërore synon t'i drejtoj njerëzit në njohjen dhe lavdërimin e Zotit. Vëllimi i tekstit. Pjesa e leximit ndodhet në një kontekst më të madh të veprave të apostujve, kapitulli 10 rreshti 1 deri te kapitulli 11 rreshti 18, në të cilin tregohet hapja e bashkësisë së pasuesve të Jezusit ndaj njerëzve jo hebrejnë. Veprat e apostujve kapitulli 10, rreshtat 23 deri 48 tregon për qëndrimin e Pietrit në Cezare, ku Pietri u predikon Ungjillin e Jezu Krishtit shumë njerëzve jo hebrejnë në shtëpinë e Kornelit të përshpirtshëm. Shpirti i Zotit zbret mbi njerëzit jo hebrejnë. Ata e lavdërojnë hyjin dhe pagëzohen. Teksti është i kuptueshëm dhe koherent edhe pa vargjet e hequra nga rregullorja e leximeve. Te përkatitja, sidoqoftë, këshillohet ta lexoni të gjithë kontekstin e veprave të apostujve, kapitulli 10 rreshti 1 deri te kapitulli 11 rreshti 18. Gjendja emocionale, melodia e të folurit. Mesazhi kryesor i leximit është se shpirti i Zotit vepron ndryshe nga ajo që njerëzit shpesh presin, ndryshe të paktën nga sa priste Pietri në këtë rast. Mesazhet kryesore në këtë drejtim janë fjalët e drejtë për drejta të Pietrit në vargjet 34 dhe 35 dhe në nivelin narrativ vargjet 45 dhe 48. Ato duhet veçanërisht të theksohen. Gjatë leximit vëmendja duhet i kushtohet alternimit shpesh të shpejt midis narracionit dhe fjalëve të drejtë për drejta. Në mënyrë që audienca, domethënë dëgjuesit, ta perceptojnë këtë dhe të jenë në gjendje ta dëgjojnë atë, është e dobishme të bëni pauza të përshtatshme më njëherë para fillimit dhe pas përfundimit të një fjalimi të drejtë për drejtë te vargjet 26, 34 dhe 35 dhe vargu 47. Forma e veçantë e leximit meze. Teksti i leximit mund të lexohet nga dy persona, njëri prej të cilëve lexon pjesët narrative,
kurse tjetri fjalët e drejt për drejta të Pjetrit. Kjo ua bën më të lehtë dëgjuesve ta perceptojnë mesazhin e tekstit. Lexim prej veprave të apostujve. Kur Pjetri arriti, Korneli doli para, e duke rëndër këmbët të tij e adhuroi. Pjetri e ngriti në këmbë dhe i tha: "Qohu në këmbë, se dhe unë jam vetëm njëri." E duke biseduar me të, hyri brenda, ku qeti të bashkuar shumë njerëz. Atëherë Pjetri mori fjalën e tha: "Tani me të vërtet po e marr vesh, se hyi nuk i mban kuj kra. Shi kundra, në çdo komsi i pëlqen ai që e ka frikën e ti dhe që e zbaton drejtësin." Ndërsa Pjetri ende po i thoshte këto fjalë, shpirti shenjtë spriti mbi gjithë ata që po dëgjonin pretkun. Besimtarët prej rreth prerjes që kishin ardhur me Pjetrin u çuditën kur pan se edhe në pagan u ndikua dhurata, shpirti shenjtë. Sepse i dëgjuan duke folur në gjuhë të ndryshme, e duke madhëruar hyjnë. Atëherë Pjetri tha: "Vallë, a mund të ndaloj kush ujin të mos pagzohen këta që e morën shpirtin shenjt, si kurse dhe ne?" Dhe urdhëroj të pagzohen në emër të Jezu Krishtit. Atëherë ju lutën të qëndroj me ta disa dit. Fjala e Zotit. Zoti u atëftoj popujve drejtsinë vetë. Këndoni Zotit një këngë të re, sepse bëri vepra të mrekullueshme. Gallë një më fuqi të së djathës së vetë, më fuqi të krahut të vetë të shenjtë. Zoti u atëftoj popujve drejtsinë vetë. Zoti e dëftoj shpëtimin në vetë. Për para paganve e zbulej drejtsinë vetë. I ra ndër men dashuria dhe besnikria vetë ndaj shtepisë së Izraelit. Zoti u a dëftoj popujve drejtsinë vetë. Të gjitha skajet e botës e panë shëlbimin e hyjt tonë. Mbar të u ka leti bruhora Zotit, dhe të gëzoj të duar të kas e të këndoj. Zoti u a dëftoj popujve drejtsinë vetë. Leximi i dytë i së dielës së gjashtë të Pashkëve të ciklit B liturgjik është marrë nga letra e parë shën Gjonit, kapitulli 4, rreshtat 7-10. Zoti është dashuri, ky është mesazhi aktual i letrës së parë të shën Gjonit. Ai e bëri këtë të dukshme në një mënyrë të veçantë në ardhjen e të birit të tij. Kjo është arsyeja pse njerëzit që e shikojnë Jezusin dhe e dëgjojnë atë, janë gjithashtu në gjendje të duan njëri tjetrin. Vëllimi i tekstit. Letra e parë e Gjonit merret me çështjen e të qenurit njeri apo mishrimin e Jezusit si biri i Zotit. Si pas letrës e parë të shën Gjonit kapitulli 2 rreshti 19, ky problem ka quar në përçarje brenda kishës. Prandaj autori mbron një ndarje të qartë të shpirtrave dhe e përshkruan pozicionin e kundërt si atë të antikrishtit. Krahaso kapitulli 4 është i 3. Ata mund të jenë mësuar me mjedisin helenistik romak, kapitulli 4 është i 5. Katër vargjet e leximit lidhen me gjithse jo drejt për drejt me tekstet e leximeve të të djelave që i paraprinë Pashkëve dhe e përshkruajnë rëndësinë e dashurisë në fushën e marrëdhënieve njerëzore dhe në lidhje me Zotin. Prandaj, letra e thekson rëndësinë e qëndrueshme të marrëdhënies me Jezu Krishtin për shirë të qenurit trup të tij për një praktik të besueshme dashurie. Gjendja emocionale, melodia e të folurit. Teksti nuk është i gjatë, por është përfaqësimi i shkruar i një zinxhiri mendimesh, që të mund të kuptohet sekuenca e mendimeve veç e veç
dhe konteksti i tyre nga të gjithë dëgjuesit gjatë dëgjimit, është e nevojshme të lexoni ngadalë dhe qartë, ti merrni parasysh linjat e kuptimit. Forma e veçantë e leximit me z nuk rekomandohet për shkak të shkurtësisë së tekstit. Lexim prej letrës së parë të Shën Gjonit Apostoll. Të dashur, ta duam njëri tjetrin, sepse dashuria vjen nga hyje, dhe secili që ka dashuri ka lindur prej hyjet, dhe hyjen e një. Kush nuk ka dashuri, nuk e ka njohur hyjen, sepse hyje është dashuri. Ja si u dëftua dashuria e hyjet në ne. Hyje dërgoj në bot një të vetmin, birin e vet, që ne të jetojmë në sajet e ti. Dashuria përmbahet në këtë, jo se ne e kemi dashur hyjen, por ai na ka dashur ne, dhe ka dërguar birin e vet si fli pajtuese për mëkatet tona. Fjala e Zotit. Aleluja. Nëse ndokosh me do, ai do të më mbaj fjalën, thot Zoti. Ati em do ta duaj e tek ai do të banojm. Aleluja. Ungjili i së dielës së 6 të Pashkëve të ciklit B liturgjik është marrë nga Gjoni Apostull, kapitulli 15 rreth 7-9 deri 17. Në fjalimet e lamtumirës, ai që përshëndetet e shpreh atë që ka për qëllim. Në Ungjillin e Gjonit Jezusi mban fjalë lamtumire të tilla që synojnë të japin bashkësisë orientimin më vonë. Unë nuk ju quaj më shërbëtor, por miq, nëse bëni atë që ju them. Me këto fjalë Jezusi krijon një marrëdhënie me dishepujt nxënësit e tij që shkon përtej vdekjes. Me këtë shenjë besimi, ata duhet ta përçojnë lajmin e mirë pas vdekjes së tij. Vëllimi i tekstit. Ungjili i përket pjesës së dytë të të ashtu quajturave fjalime lamtumire, Ungjili sipas Gjonit kapitullit 14 deri 17, në të cilat Jezusi përgatit dishepujt e tij për kohën e mungesës së tij pas vdekjes. Në pjesën e parë Jezusi e hedh shikimin para vdekjes së tij. Tani ati i intereson se si dishepujt e ti të mbetën të lidhur me të si një bashkësi dishepush. Pika filestare është imazhi i hardhis dhe shërmendeve gjithësisht degve që tërheqin forcën e tyre nga hardhia. Pjesa e tret i siguron ata për shpirtin e shenjt si ngushlim dhe ndihmë, paraklet, mbrojtës. Gjendja emocionale melodia të folurit. Si pjesë e një fjalimi lamtumire që nuk është i hapur për publikun, por i drejtohet vetëm dishepujve, nxënësve të tij, teksti duhet të paraqitet si mbajtje fjalimi me një seriozitet të caktuar. Leximi i Ungjillit të Shenjt sipas Gjonit. Në atë kohë, Jezusi u tha dishepujve të vet: "Sikurse Ati më ka dashur mua, ashtu dhe unë ju kam dashur ju. Qëndroni në dashurin tim. Nëse i mbani urdhërimet e mia, do të qëndroni në dashurin time, sikurse edhe unë që i mbajta urdhërimet e Atit tim dhe qëndroj në të." Ju a thash këto që gëzimi im të jetë në ju, e gëzimi juaj të jetë i plot. Ky është urdhri im. Duani njëri tjetrin, sikurse unë ju desha ju. Dëshuria më e madhe që ndokush mund të tregoj është të jap jetën e vet për miqtë e vet. Ju jeni miqtë e mi, nëse bëni çka ju urdhrojun.
nuk ju thras më shërptor, sepse shërptori nuk di çka bën zotëria i tij. Unë ju quajta miq, sepse ju zbulova gjithçka që dëgjova prej atit tim. Ju nuk më zgjodhët mua, por unë ju zgjodha ju dhe ju caktova të shkoni e të jepni fryt, e fryti juaj të qëndroj, dhe që ati t'ju jap çka do të kërkoni në emër tim. Këtë gjë ju urdhëroj, duani njëri tjetrin. Fjala e Zotit. Qoftë lavduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Maris, vëllezër dhe motra shqiptar kudo që gjendeni. Regjimet totalitare gjithmonë kanë qenë fidanishte të njerëzve tradhtar, të paskrupullt dhe karrierist. Prej tyre nuk u kursye as vend i ynë, i cili për fat të keq shekuj me radhë po helmohet me frytet e këtyre bimëve vdekjeprurëse. Pa dyshim, koha ma e frytshme për kultivimin e tyre në trevat tona ishte ajo e pushtimit otoman dhe e komunizmit. Këto bim nuk janë tharë akoma, por polulzojnë kudo, si në politik, ashtu edhe në fe, si në familje, ashtu edhe në shoqëri. Trysninja e vazhdueshme ideologjike për ndjekjet dhe etiketimet ndaj familjeve të pasura e njerëzve të ditur, varësia absolute nga vendi i punës, si dhe ambicjet e njerëzve për të fituar pozita më të mira, kanë ndikuar që njeriu më lehtë të binte në kurth. Në sistemet e tilla, kush ishte në postin e ndoni udhëheqësi i konsideronte të nënshtruarit e vetë sklever me cilët mund të sillej sipas dëshirës dhe tekeve, duke i manipuluar në të gjitha aspektet jetësore, si për shembull në ato politike, ekonomike, sociale, morale, fetare e tjera. Në të tilla raste, njerëzit shpeshherë, duke mos pasur katjambanin, detyroheshin të shërbenin e të bëheshin vasal të tyre. Kështu prishet ndërgjegjja, përdhosen idealet dhe njeriu bëhet vegël e manipulimeve. Kuptohet se sa ma e pamshirshme të jetë dhuna, aq më shumë pasoja dhe të lerë në jetën e njeriut dhe të popojve. Këto shenja mund t'i kuptojmë edhe nga dukurit natyrore. Një shembull krahasues në paraqet ujvara Niagara Falls, e cila radhitet ndër mrekullitë e botës. Dëshmitarët tregojnë se brenda pak dekadave ujvara më e fuqishme në botë ia doli ta grynte shkembin dhe të spostohej për disa metra. Një paralelizëm i ngjashëm mund të bëhet edhe me popullin ton shqiptar, i naltuar prej Zotit si shkemb arbror, që u gryje dhe u shkatrua sa nga trysnit dhe manipulimet e pushtuesve barbar, aq edhe nga ideologjit që ata lan pas. Tradhtia është një gryrje nga brenda që edhe sot vazhdon të sjell dëme të pallogaritshme në marrëdhënie komb-fe njeri-zot. Mjafton t'i analizojmë veprimet e atyre që na përfaqësojnë në politikë dhe fe, për t'u bindur sa tradhtar ka kombi ynë. Të dashur vëllezër e motra, tri të dielat para festave të rshajve, për ungjill kanë porosin e Jezusit dhën apostojve gjatë darkës së fundit. Njeriu në qasin e vdekjes i ka porosit e shkurta dhe të qarta që shpesher përqendron
edhe në një fjali të vetme. Zakonisht, porosin apo amanetin e fundit të prindrëve apo të miqve nuk e harrojmë leht. Si po e shohim, Jezusi i rezervoj për fund mësimet më të bukra dhe më kuptim plote të cilat i ruajti për ne ungjëlltari i katërt, Shën Gjoni. Për ta kuptuar më mirë porosin ungjëllore, duhet hyrë në kontekstin e ngjarjes. Bëhet fjalë për darkën e Pashkëve, të cilën Jezu Krishti nuk e thirri thjesht për ta plotësuar ligjin, por për arsye shumë të thella dhe qendësore. Këto janë themelimi i sakramentit të Eukaristisë dhe i atij të Meshtarisë dhe udhëzimet e Jezusit, të cilat bazohen në realitetin hyjnor dhe kërkojnë prej nesh besnikëri. Sinoptikët na informojnë për ndodhit më të rëndësishme që janë paralajmërimi i tradhtisë dhe i tradhtarit, themelimi i Eukaristisë, parakallëzimi i mohimit të Pietrit, urata në Gjetseman dhe tradhtia e Jud Iskariotit. Shën Gjoni, ndërsa i kushton rëndësinë më të madhe mësimeve të Krishtit, kur bëhet fjalë mbi darkën e fundit, mbi paralajmërimin e tradhtisë dhe mbi finalizimin e kësaj tradhtie, bashkohet me sinoptikët. Pra, shikuar si tërsi, katër ungjëlltarët na e lanë të shkruar të gjithë zhvillimin e kësaj darke dhe ngjarjen pasaj. Mësimi mbi dashurinë është në qendër të liturgjisë së sotme. Lezimi i dytë na qorton, citat, kush nuk ka dashuri, nuk e ka njohur hyjin, sepse hyjin është dashuri, përfundon citati, e para Gjonit 4:8. Dashuria dhurohet, prandaj subjekti i dashuris kur nuk mund të jetë vetë vetja, por gjithmonë tjetri. Shën Gjoni dëshmon, citat, ai na ka dashur ne, dhe e ka dërguar birin e vetë si fli pajtuse për mëkatet tona, përfundon citati, e para Gjonit 4:10. Dashuria nuk nje kufi as pengesa. Këtë e kuptoj mirë Shën Pietri, kur arriti te oficeri romak Kornelie, i cili kishte një jetë të rregullt dhe nderohej edhe nga ata që i mbanin romakët përpushtues. Ai e jeton të urdhrin duaje njëri tjetrin, dhe si shte i blokuar në vetë knaqësi, por ishte, citat, njëri i përshpirtshëm dhe që besonte në hyjin, si ai, ashtu edhe familja ti, i ndante popullit shumë lëmosh dhe vazhdimisht i lutej hyjit, përfundon citati, Veprat e Apostujve 10:2. Pikrish se ishte i tillë, engjulli i Zotit i tha, grishe Simonin që quhet Pietër. Zoti që ai, i cili e zgjodhi Shën Pietrin, dhe Zoti ishte prap ai që Kornelin e dërgoj të Shën Pietri. Lidhja e Kornelit me Pietrin si ishte vetëm një lidhje personale, për më tepër kolektive, sepse Kornelie përfaqëson mbar poplin pagan, dërsa Pietri kishën. Shpesher njerëzit paragjykojnë dhe denojnë në emër të Zotit, duke i ndarë njerëzit në të pastër dhe të papastër, në të mirë dhe të këqij, në të varfër dhe të pasur. Kjo ishte edhe një pengesë e kohës e apostujve. Shën Pietrit i që thënë në një vegen, citat, qka hyj ka shpal të pastër, ti mos e quaj të ndytë, përfundon citati, Veprat e Apostujve 10:15. Këtu ai e kuptoi universalitetin e shelbimit. Këtu Pietri mësoi se duhet dalë nga botkuptimi i ngushtë i popullit të vet. Këtu na parashtrohen disa pyetje. A duhet të presim mrekulli për të kuptuar, citat, se hyji nuk i mban kujt kra, por përkundra në gjdo këmësi i pëlqen ai që e ka frigin e ti dhe që e zbaton drejtsin, përfundon citati, Veprat e Apostujve 10:34-35.
A guxojmë t'ja ndalim hovin ati që Zoti e thret të punoj në një vend apo popull vetëm sa i përket një gjumhe apo këmsie tjetër? Pietri e mori me seriozitet këtë detyrë, e kuptoj se kisha e Krishtit është e gjithëmbarshme. Ai shkoj të Kornelje sepse kjo i pëlqeu Zotit. Këtu shihet se Pietri është vërtet shkëmbi kishës dhe se mundohej të zbaton të ata qka hyi kërkon të prej ti. Pietri nuk i dha diplomën Kornelit për lutje dhe veprat e mira që i kishte bërë, por ndesi në të gjithë të pranishmit zjarin e shpirtit shajt, i pagzoj dhe i bëri gjymtyr të kishës. Sekretin e mësimit mbi dashurin, Jezusi e zbërtheu në darkën e mbram, në natën më të trishtuar të gjitha kohrave, ndërsa po qëndronte para tradhtis më të lahtarshme. Jezusi me shembullin e vetë nuk komprometon, por mëson. Mëson se jeta e një besimtari zduhet të shndres vetëm për jashta, por për brenda. Ajo zduhet të synoj lavdin, pasurin dhe pushtetin, por të kaloj në përkem me vullnetin e Zotit dhe në shoqërimet. Fjalimi i Ungjillit të sotëm i përngjan një orkestrë më të përsosur të kësaj bote, e cila për solist ka trumbetën që nafton e dashuri. Citat, sikur se ati me ka dashur mua, ashtu edhe unë ju kam dashur ju, qëndroni në dashurin time. Përfundon citati Gjoni 15:9. Trinomi ati, biri, njeriu, është simfonia që jehën të premten e madhen nga kryqi. Kush e do dikë, e ndëron atë që ai mëse shumë t'i vlerëson. Nëse e duam Krishtin, duhet ta duam atin qiellor, sepse Krishti dhe ati janë një. Jeta e krishtar nuk bazohet vetëm në fjalë dhe teori, por në vepra të cilat bërojnë nga zbatimi i urdhërimeve të Zotit. Jezusi na urdhëroi, ta duam njëri tjetrin. Vetëm në këtë mënyrë, gëzimi ynë do të jetë i plot. Mësimi i ti, citat, dashuria ma e madhe që ndukush mund të tregoj është të jap jetën e vetë për miqët e vetë, përfundon citati Gjoni 15:13, nuk mbeti vetëm teori, për u vërtetua me vdekjen e kryq. Djepi i dashurisë s'është pasuria dhe komoditeti, por besnikria dhe flijimi. Këtë nuk e kuptoi Juda, i cili ishte meshtari i parë dhe nikosisht u bë tradhtari i parë. Pra, tradhtia vjen gjithmonë nga brenda. Jezusi e dinte këtë gjë para se të ndodhte, prandaj tha, citat, për të vërtet po ju them, njeri prej jush do të me tradhtoj, njeri që po ha me mua. Përfundon citati Marku 14:18. Fjalët, citat, më mirë do të kishte qenë për të që as të mos kishte lindur fare, përfundon citati Marku 14:21, shprehin dhimbjen e thellë të Jezusit për çdo tradhtar. Ky shembull na tregon se nuk mjafton vetëm të jemi të pagzuar, të krezmuar, të kurorzuar apo të shuguruar me shtar, por duhet të jetësuar sakramentet dhe duhet dashuruar jetën. Shembull për këta janë çiftet martesore. Sa për e atyre që bëjnë martesa pompoze ndahen e sa që ndrojnë deri në fund. Si jetojnë aktorët e Hollywoodit, artistët, sportistët, politikanët, tregtarët e pasanik të nëjnë? Sa ndahen nga ato familje që i mbajnë urdhimet e Zotit, që lutën, shkojnë kish dhe jetojnë një jetë rregullt, dhe sa nga ato që nuk i respektojnë të rregullat e Zotit? Mos të harrojmë, Jezusi një herë na urdhëroi ta duam njëri tjetrin dhe pastaj na ofroi miqësinë e vet. Vetëm ai që dhuron dashuri mund ta ndjejë veten të lirë. Vetëm ai që është i gatshëm të flijohet për tjetrin mund ta ketë gëzimin e plot. Ai nuk ka nevojë të kompromitojë të tjerët, nuk ka nevojë të ruhet nga njerëzit
e rrezikshëm të shoqërisë, nuk ka nevojë të marrë hapa për të fjetur, nuk ka nevojë të ketë frikë nga realiteti. Tregohet se perandori Konrad, kur e rrethoi qytetin e Württembergut, hasi në kundërshtim të madh nga populli në krye me princin e tij. Pasi i arriti fitores në shenjë hakmarjeje, u urdhëroi ushtarëve të vet të mbytnin të gjithë meshkujt e këtij qyteti, ndërsa grave u lejoi të lëshonin ata, duke u dhënë mundësinë që të merrnin me vete aq sa do të mund të bartin mbi supa. Gruaja e princit të që pësoj humbjen e pyti perandori: a i qëndroni besnik fjalëve të posafolura? Perandori, duke mos e njohur mirë dinakrin e gruas, i premtoj se do të mbaj premtimin. Atë gruaja tërë gëzim e hypin bishpin burin e vetë edhe i ftoj të gjitha gratë e vendit të ndiqnin shembulin e saj. Grati morën burrat e tyre ndërsa motrat vlezrit dhe i nxorën jashtë qytetit të rrënuar dhe kështu të gjithë i shpëtuan vdekjes. Ku ta marrim atë fat që edhe ne ta ndihmonim dhe ta shpëtonim njeri tjetrin në këtë mënyrë apo duke i abartur barën e jetës? Kjo është dashuria në të cilin jemi të thirrur të jetojmë. Kjo është miqësia që na dhuron Krishti. Jezusi njëherë e përgjithmonë vdiq për ne në mënyrë që ne të jetojmë. Përderisa i qëndrojmë besnik, do të jemi miqtë të tij dhe lumturinë tonë nuk do ta pengoj asgjë. Të lusim pra vëllezër e motra që kjo miqësi që është vendosur në ne përmes sakramenteve të shenjta të mos shkatërrohet deri në vdekje. Të lusim Jezu Krishtin për kthimin e të gjitha tyre që sprajnë duke tradhtuar dhe muhuar për interesat e shekullit, dhe ta falenderojmë për të gjitha ata që i rrinë besnik Zotit edhe në kohrat e vështira. Populli thot, miku i mirë në ditë të vështirë. Mos t'i lakmojmë pra tradhtarët për dëshmorët. Mos të shoqërohemi me matrapas e mashtrues, por me ata që me shembullin e jetës na ushtrojnë idealet ungjillore. Kjo është misia për cilën shkruan Zenta Maurina. Citat: "Çështë për shpendin fuqia e fluturimit, është për njeriu miqësia. Ajo e ngrit atë mbi pluhurin e tokës." Amen. Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Të dashur dëgjues të Radio Marisë Kosovës, kaç kishim përgatitur për sot. Patët mundësin të dëgjoni liturgjin e fjales e Zotit, leximet dhe komentin e Don Marian Shtjefën Ukajt për të dielën e 6 të kohës e pashkve të ciklit B liturgjik. Me ju ishin Arbëresha Gjokaj, Albin Musaj, si dhe Gjon Ukaj. Të fala keni edhe nga unë Don Shtjefni. Ju falenderojmë për vëmendjen dhe ju përshëndesim me fjalët e Shenpalit: paqen hir të gjithata që e duan Jezu Krishtin, Zotërin ton, me dashuri që nuk mbaron.